кажемот кеше. Нук кажемот кеше за чај по буга да дезим по дермат. E ka fjallën për tre fëmijët e saj, Ambrën 4 vjeçare, Arnin 2 vjeç e për më të voglin, Hamitin 7 muajsh, që ende e ka në djep. Brunilda Hysa është vetëm 27 vjeç. Ka mbetur e ve, e vetme, dhe kriti pafuqishme për të rritur jetimet e saj. Jeton në një fshat të humbur të Krujës, në fshatin Kroj i Madh së bashku me vjerrën e saj. Kjo është nën Tixhja, 75 vjeçare, që pas humbjes së bashkëshortit, rriti ndërmundime e vetme 7 fëmijë. Ndërsa tani, prej 7 muajsh, ajo po përjeton dhimbjen e humbjes së djalit të saj, si dhe pafuqin për t'u siguruar jetën tre jetimve që ai la pas. Në rështi për nënë s'ka më ku të kruaj puna. Për hezët, mëri nëmët, hezët, mëri nëmët, e nuk më jashom. Mo, këta i rajtë zotin, ju të zotin, e ju i një moshë, zotin, ju i të zotin falë. Gra që vuajnë në të njëjtën çati e në të njëjtën shtëpi të rrënuar, secila prej tyre ka dramën e saj për të treguar. E fillova jetën shumë tre, 15 vjeç. Unë me hall jam rrit, me hall jam martu, me hall i kam pas çdo gjë. Si më zonë, fatkeqësia, në 75 vjeçare, se të gjallim tokët, do të më qërët e mu gjallim. Ja unë djallin. Sa hapi zi, kite ishe e mërë ditë për mu, e në përgjët në djallit tam. Zi e ma zi që ishte shenja. Se mua s'kam për të më të herë ljatë një herë, dërsa të shkajnë në afer. Zdish i ri edhe fmit i latë vejshën, edhe mu më kalonë halkë ma. Jeta këtë me është skandaloze, nuk ka më kesh, rrugë nuk kemi, dyshan nuk ka, fëmijët e ndvejgjil, spital nuk ka, as infermeri, as shkoll, as si lojgjoje në këtë fshatë, as fugon e linje nuk ka, gjithë ta se pak banor ka këtë gjetën, sa ta që i kanë shenë pas ka një. Tu me laj srajtet, as ka lamo, as i gjo, ja. Jeta, dhe më thonë, dimër është qik më e vështirë, se sa më verë. Se më verë nuk ka shira, po më vjeshtë e më dimër ka shira, dhe këtu qa bjeja është hymrejna. Në ne flemë mujë, si flemë ne më s'flift kush, tre fëmijë të vegjël. Edhe energjia elektrike shpesh i presin, sepse s'kemi ku me i paguj, nuk kemi me qaj paguj. Këtu, më shqit, e më borë, e më ftoft. Për ne kam qufë minë më spital, se mi ka dalë në ngarkesën veshka, se ka qenë ftoft. Edhe me epilepsia kam. Qajën gjarë në bolla herë, i shisim, herën të ditësh, më mrejna, ku dimë në së kurinë. Vëtë kërë e gjeshëm shpenë divanit dhe shumë shpenë kërvatit, i ka rujtë zoti, kalamet. Këtu vdes për dama, këtu vdes për bukë, vdes për qdoj gjo. Sot, nuse e vjerë kanë betur pothuaj se pas një të ardhur ekonomike. Pun nuk ka, se fëmija du në të hajnë, nuk e në asë pension, asë rogë, asë e lojgjoje. 80.000 lek pension që merë, nona është për ilacet e veta, asë nuk i dalin. Dërim që ki në jetu tani, në jetu ma ta që në kanë dhonë njerëzit, në kanë falë për se vapë.
me jetu, me blektëri, me patate, me sheve, me hudre, me kështu gjona, fshati, se gjot tjetër nuk jena ku ma marë. Ajtë më përpara kishin tjatin, patë rrugën, do me thonë kaloshim e taj, po tani është, unë nuk kam qa me ju bo. Qa të bëjon? Ashtë pa mund me bon, sepse jenë shumë vejgjel, nuk kam. Këto është vështirë, tu nuk je punë. Se po të kemë mundësi për nëjë, po këtu nuk ka punë. Nuk e di si me e shpjegu, për tjetë është këtu është më mirë mës tjesh gjallë. Por hatri këtyve, fëmija të futë kam tokë. Futë kam dhe. Për këta fëmija jam gati mu futëm dhe. Me ditë se dikush, minima, e mi futë mi shpi, nuk e duhet jetën ma. Të mbetura pa mbështetje e pa asnjë zgjidhje, Brunilda dhe nën Tixha bëjnë thirrje për ndihmë. Vetëm kam i lutje për ata që kanë fëmijë vetë, edhe më thonë që kanë një çik ekonomi. Të bëjnë se va për këta jetime për vetëm për i dhomë, jo më shumë, nuk du. I dhomë të kenë më qytetë. Që ti që më shkollë, ti që ke spitali, të keni gjo me e blejtë aty e afer më dyshan, ka që kërkej prej atyve. Ama ne të kam shjef 2 milion shpajt vetë. Jëmë ta se kjo të ushebë. Kam shjef të shkoj e knoshme më tokët, se kalam e djallit tem, jetajnë atë mi, i lashmi i shpajt, cugurët. Ngelin jetajmat, nuk ngelin për jashtë, mshirët, në vdorët. Të shte, sa mosit kini për qita jetajmat, munohi, se u abëzët i marë. U abëzët i marë për se ti një tjetoni, jo ju, pa e në gjakut juj, këta kini. Nuk duhet me ndryshu fatin tim vetëm të kalamojve. U nuk duhet si lojgjoj. E menoj, edhe i lutëm Zotit, të më plëcojt vetëm kjo gjohë. Asë gjohë tjetër.